Liri Belishova mbetet një nga gratë më të fuqishme dhe të rëndësishme në politikën e regjimit e ekër të komunizmit. Veprimtaria e saj padyshim atë kohë ishte e gjerë dhe shkrimtari Bashkim Sheu rrëfen Belishovën larg pikpamjeve personale, duke zbardhur me fakte dhe dëshmi që ka ngelur pas. Liri Belishova, duke u përpjekur të mbrohet, ju referohet për shenjë verbale dhe ju thotë që për të njëjtën gjë ju keni lavdëruar, tani po më akuzoni. Çfarë ka ndodhur? Sjell për lexuesin shqiptar, por edhe për studiuesit, një pikë takimi të një personazhi me një potencial të jashtëzakonshëm mendor dhe njerëzor, duke mbetur ndër të paktat për të mos thënë vetmja grua e cila ka kërkuar ndjesë publike me një regjim i cili mbetet ende për të kuptuar. Liri Belishova do të mbesi ndoshta e vetmja figurë që sistemi për të cilin punoi për ta ngritur e rrëzoi dy herë dhe sfidoi mjaftueshëm. E megjithatë duket se për këtë figurë ka ende për të folur. Libri është një ndihmës e rëndësishme për të zbardhur në tërësi këtë sistem, mënyrën si ka funksionuar, çfarë ka përcaktuar përkatësinë e këtyre njerëzve në këtë sistem, për të kuptuar dhe për të hedhur dritë mbi një personazh si Liri Belishova, për cilën është shkruar shumë dhe ende ka për të rrëfyer. U goditën në 48 në atë që qytë fraksioni i nga pospirës, më thonë, të tre më vonë, më thonë, Liri Belishova, pa ditë Bashramine dhe me Menqeo, të tre më goditë më vonë, dhe pa për asë gjë në të vërtet kundër e përkoshës. Liri Belishova dhe koha e saj, idealizmi, humnera dhe katarsis, rëfehet në librin eseistik të Sheut, i cili të lë të analizosh kohën dhe figurat e një periudhe të rëndësishme.